Insidery.com. O Leo, Po, ku je? Në shpi. O lodhe, Ja, ka pak ti. A më pe të luftu me armiqtë e popullit. Jo, valla. Dhe këtë vëm qëtër. Në këtë veje? Jo, keshën këtë vë, por kësi intervistë për qëta ambasadorat. Aha, në lojme. Albin Kurti thash është në shfrytëzuesin më i madh i institucioneve dhe refuzuesin më i madh i institucioneve. Ai nuk e njeh kushtetutën, ndërsa thirret kur i intereson ligjin, ndërsa kur si intereson e kundërshton ligjin. Ndërsa opozita është e pa orientuar dhe e cila nuk ka vullnet politik të plotësojë kapacitetet e Ministrisë së Punëve të Jashtme. E të thirra, nesër a ka diçka PDK-ja, më tha dikush, a ka një farë manifestimi a? Kush? Partia Demokratike, Ku? Nesër në Emerald. Jo, ti, bërë, më thanë të ti. A? Insidery.com. Të ti. Jo, kishe një farë thirrje të Prishtinës se do Memli, Vlora, Bleranti, njerëz kështu, të shëta pi hapin senet me billboarde, me sene të i thirra, din, një farë forme të elektoratit, a pi thirrin ata që i kanë shtin pune, po menojnë që kanë bo elektorata. Ku me Jo, di, po është mirë mos mi përsërit partinë e drejtësisë, a din, se janë nisë me përsërit partinë e drejtësisë. Se veta edhe Danin, edhe tha formalisht ma buni, tha sot, tha Memli, tha, apo vjen se kena një neja, din. E nëse është ashtu nej, mas nesër pe bëjmë një nej tjetër për Partinë Demokratike. Jo, s'anë të ti. A? S'anë të ti. Ja, po kjo është kohë që me lu. Kjo s'është as parti, e nëse është met partia për me mbrojt Memli, Allah li kuft edhe Bleranti. Me Jo, gjithë ty bëndisha. Jo, merr informata, thoje taj dosti nesër vete, edhe nëse ja merr menja që na nuk jena Prishtinalia, den, jena veç në Drenas, nesër e nin për Feronikën që bëj, kom i akuzu tonë që jenë përly në korrupsion. Insidery.com. Nesër e kom pyetje parlamentare, une, edhe thëm këtu unë jam të po që s'ka vullnet politik, tani me ti, kujt ti djeg mrapa veshët, s'është problem. Edhe do mu marrë vesh me Drenasin. E me thonë prej sodit e shpalli veten, krejt qytetarët i falenderoj që më kanë votu, po militantat e mi dhe të tablun do t'i mbajnë në Drenas. Asë në Skenderaj, jo të sa Bilishtof. Qa ki me ma? Jo, ty bëndisha. Po që të të rollajnë, ma. Jo, se di vëllajnë. S'më ka thonë kursa. Jo, po ti, Memli, Vlora, tre shokë të klasës, tre ministra, mos po bo tepër, a den. Dhe lujt dikur mi se tani po thënë jo pse po bëhet nervoz. A? Kjo është në emën të partisa? Po. Për Insidery.com. 12 vjetorin organizojnë parti në Emerald me muzikë, s'kena me fol aty kërkosh, veç janë të ju thirrë që të kafiqeve që të do s'është problem. Tani ti mos e bësh zhurën, bë në kështë spetin, atë në nesër i shë. Ti që s'ta qelin, rredhë ti, Jo, okej. ne i kena dizginat aty Sigurisht. në grup parlamentar edhe Sigurisht. duhet mi thonë edhe këtij dostit, na mujna mu mjel dhe dikun, po mos ka mundësi që s'qesëm tamël. No, po. Hajde, hajde, të. Ciao, ciao. Insidery.com. Alo? Alo, ku jeni zoti shef i grupit Ku je parlamentar këtu deputet, ç'kemi? që unë të thirra me të raportu për aktivitetet ditore dhe javore të mia? E, ku je ti kështu si Unë jam në Prishtinë. Raportin e përgatit nesër në mbledhje të grupit në ora 2. Jo, ndoshta veç ty me të kallzu. Ah, çka ka tre? Keshën drek me Avni Klinakun. Po? Edhe puna e Insidery.com. dy votave tina, mo mos e diskuto me kërkan. Qysh? Është e kryne Puna e... e buxhetit, po. Ah, E okej. buxhetit, ndërsa për punën e Prizarenit nuk e nuk donta. Ha? Për punën e Prizarenit nuk nuk e fola, veç për buxhetin e fola. Po ma me rëndësi e konë për Prizrenin, se për buxhet kam vota boll. Po, po, ki vota boll. Ka vota boll për buxhet, po për Prizrenin e kem pak ma pit. Për Prizren e fola kështu shkora se ai ka mundësi me të abstenu. Jo me votu kundër. Ani të qashtu më tha edhe Fadili, se ke dje Fadili tonë. Ta Insidery.com. për Prizren të abstenojmë për buxhet, sa nuk ka problem hiç. Pa tjetër votojmë. Buxhetin e votojnë, që ashtu. O, po. Hajde nesër shihim në mëngjes. A je kështu te? Unë në Pejë jam për momentin. Po në mëngjes e kom 9 ora prapa ambasadori. Qa ki? Api kom 9 ora ambasadorat. Ambasad, për ambasador ti veç jepja vizën. Po në vizën jam ku vja, po s'ja jep Albini. Po hiq më Albinit po është sy të bollit. Kush, kush është ai peder me, me veç ty për para shtinin në votim, me i shku, thuj propozoj që t'ja qojmë e, kësajna. Kush ka, çka ka, veç e veç, për gjithë të cilin le të let, le të bën interpretim, edhe t'ja përcjell, m'ja përcjell presidentit. Insidery.com. Ja, po, po, lehtë e ke mo, lehtë e ke mo. Ha? Jo, më është marrë, po të si të lexu gazeta, mo. Qysh? Je të lexu ti situatën, absolut. Ha, më më shërdash. E kam, e kam politizu shumë, e kam politizu. Hajde. Në konsulto me Martinin e merr vendim. Jo Martinin, çka thotë se di se nuk ta qet keq. Hajde, të Hajde. Hajde, hajde. Insidery.com. Ha bre shejp, çka ku ka kështit? Ka i rove, e po shkatove ka në... Qështu të ju shprej, jo, po, mi, po ma bëni dosjen, tani të në i përgju telefonat, të të që unë e vraj njerëz, e prej njerëz. Ah, ah, ah. E, O, më pak unë ti si vret ma mirë i kishe pas punës, s'kishe na kusu hiq. ndëgja, Ha. ky klani të më thirri me, me s'ja ke qu telefonin, Hajde, shko. apo shkon ti Insidery.com. me, me këto bre, Me kanë? me Ahmet Isufin, Për çka? për bisedimet në veri, Merkel, ka këto, Në sa ora? në pesë e gjysë, Në pesë e gjysë. po, Po prom jem konë për në klan. par promi e kom ti, Pa promi, nejse. po, për me, që Letit e kisha bo bajat, valla, dhe në kisha bo lumë kuqe me ta, po shko ti lumë kuqe me ta. Veç nëse shko, nëse din se ja bon bajat, a din edhe politikën. Jo, bajat m'ja bo mas pari mi kallzu që ti ki fillu bisedimet për Ahtisarin, E, po ku të, nuk e ke ditë epilogun e përfundimit të fatit Kosovës, tash po mundohesh me rikthy Insidery.com. Ahtisarin. Ne do ta përkrahim Ahtisarin plus me këtë përmbajtje. Do ta implementojmë Ahtisarin dhe plus do bëjmë ndërtime në veri. sigurisht. Qashtu. Ha? Ha, qashtu. Futi që ashtu. Ha, ha. Ku je kështu ti, ku je? Unë jam larg. Edhe një femër sot po na e bishin, tri femra po na e bishin, ti aty në dyja që të thash. Edhe kanë? A je që të një në i kush edhe? Jo. Shoqen e Vlorës, Bukurie Gjëmbalën. Për ku? Pse di, sot na i bin Bukurie Gjëmbalën, na i bin Vjosa Dobrunën, edhe Bjerë ma listën të lutëm, a? edhe Mi- Mimoza Ahmetin. Do të ftoj. A? Insidery.com. Dëgjo, Ej, merre listën, merre listën bashkë po më intereson, në tre kena, në tre kena që tash. po? Po, po hyda po do me, po më do këtë hyda do me, do, do, do me ku kundër edhe kupëm. E ka le madhën, po. Bashkë më jepë. A? Hajde, Bashkë mirë pja bëj ka, hiq, s'o ka manin. hajde. Hajde, shukët. Hajde. Tup, tup. Insidery.com. Alo, Ekscelent, po, ke dështu. e rreha për jashtë kur dolëm kafe. Ke dështu, shaip. Po, a? Më ke zhgënjy. Elektoratit. S'ke dit mi përdor ato argumente. Haram, haram mundi djeza. Haram gjini nonës. Ja ku hup gojën, ja ku hup, ha? Mirë, mirë, s'e s'e kom për, s'kom përcjell me thonë drejtën, po do të livdum. Ja ku hup gojën, a di se u mësuaj me shit mm. pork, kishe unë e trema, den? Edhe, Shumë mirë ke bo. Edhe mu ju tut. Banja bajat. Edhe kur dolëm për jashtë, edhe ja nisim me përmen shtabin e përgjithshëm këtu, thash ore, thash unë jam më i madh se ti, se edhe në televizor ja përmena, thash mos e kush, thash se unë jam pak më i madh se ti, thash për këtë punë. Thash edhe i din, televizor jam unë, edhe. Kur dolëm për jashtë, thash ore, thash kallzo ti mu ku je kon, thash ti kur je ardhë në Shqipni mos me të pas dal me adresë te unë, thash ti ishe hup, hajt mos më kallzo. Në sy këtina Kushtrim Sadikut. Mirë e ke bo. E Kushtrimi tha, tha, jo, ty tha s'botanike, thash, jo, më thash, për mu manin për njerëz që kanë njerëzillak, thash, se që i kuqin, se që është i paftyrë, thash, nuk, absolut, tani, je po në të kam shak, e, qa me të bo ty, a din, po të qojnë, tha, më ta thy, më të thy kry ty, a din, thash, kush më ka qu, Kushtrim, thash, vete, a më ke thirrë ti mu, thash, a më ka qu partia. Edhe ja kallzova mesazhin që nëse ora po thon Rexhepi po vjen të lutem hajde tu më lut ja kallzova mesazhin e Kushtrimit thash te na thash te na nuk bohet asi selektimi sikur te ju thash me thon thash mu s'po m'vjen Glauku thash me Albinin thash me jau kallzu një Ervenin se Visarin thash ta kum palu moti ha. Alo. Shumë mirë, shumë mirë. Kush ta kush të kallzoi alla ile? Në thirrën, në thirrën, thanë qashtu. Për neve. Ja ka hup terezinë. Ja, edhe edhe në fund thash nëse na lën Bashkimi Evropian edhe Shtetet e Bashkuara, thash dihet ku adresohen mandej problemet. Thash edhe qysh i menaxhojmë. Që kishte na muj me fillu luftën, nuk ka problem. Po i dalë mëre ky budalla kish rrok sheqeri prap këto. E nive. Kon Në televizor nuk është nuk janë këta kufi. Cili? Jakupi. Kur? Prap, si pas ke pa lajme, ti je një hap. Jo, s'i kom pa valla. Po, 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 ti dalë edhe kjo, tha, to tha, është, është të, tha, është, nëse në këtë mënyrë, tha, komentohet, tha, Kjo tha nuk janë kufi tha këta tha duhet mi pa dhe na unë në tjetër thash në çdo Serbia qysh dush administrativ ose jo thash marrëveshja e Lisbonës qartë dhe standardet relevante ligjet relevante të BE-së thash e caktojnë thash a o kufi shtetnor thash po shtetnor është çfarë qysh ki me qujt tash ti në pikën kufitare është kjo A Jakupi pja ka nonën, a? A është hasa, a është këtu, a ka o këtu se... Në se... Se, se, s'mujta me thirrë. E, e, Kanë më na pre nesër, a? Në Hyde Park. Po në Hyde Park kanë më qu që tu, me hongër më të. Hyde Park nesër na në ndez bisedojmë edhe ja u kosëm nëse nisim diçka me Po. Po. I organizojmë 2-3, po nëse shohim që po nxehet, atëherë e marrëm. Aha. aha. Hiç mos u mërzit. Sa unë do kishte pa kalu shumë mirë, hiç mos. Po, në shumë. Kalo mirë, ha? Hajde, tum, tum. Hajde, tum, tum. Insideri.com. Urdhno. Po ma djeta. Të ngatë. Ç'kemi? Mirë ti. Ku je zoti deputet? A gjallë jeti, a? Kam thënë që ke dalë ke lyp azil dikun mëre, që më kush më tha? Jo, më e kom qenë, e kom përfaqësu Kosovën në Parlamentin Evropian me delegacionin me përbërje më interesante. Po zoti, pas ke vjellje, pas ke qi dëmës. Te sa po thu mas interesante, pas ke vjellje, pas ke qi dëmës, kë ke, kë ke bo mos vetë. Jo, tipe po, me krejt minoritetet. Po zoti. Pashat më zot, po në kryesim delegacionit dhe kur u thojsha këtyne Doris Pakut, e Lunacekut, e nejse, Kukut e këtyne. Po. Kam kënaqësinë me ju përshëndet në emër të delegacionit me përmbajtjen më fuqishme. Ai tha që shefin e minoritarëve kum lon përfaqësues në Kosovë atje. Po, ja, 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 e kisha Albertin përfaqësues ke ty. Po, Kinolli, a? Kinolli. Ka fort. Ka çfarë punit bajke. Që? Fal se unë të merrke Sasha e të më mbështetke mu. Ha. E lëshojke Sasha të rroke Rasimi. Prej Rasimit të rroke Elisi. Edhe në fund për mi gjitë moje Alberti. Si, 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 si. Ma bëjke na iti atë flash, dhe që në lekojnë. Po, se ti je në listë aty për ligjin e Prizrenit, je katastrofë. Insideri.com. Ja bona këtina Ismail Raveslis. A? Sa, sa ligjin, sa s'keni me kalu, sa ligjin kofsha gjallën, edhe. E këma thash kur të pjerë ty, thash te, te edhe Naiti, thash keni probleme me ju çu n'psikiatri pak, me ju kontrollu, thash. Edhe thash me jau bo, tha, guxo me i thonë Naitit nër sy. Thash që më nër sy, thash, po në dosje i bëj atij, thash, mos u bo budall. Ka je? Që jemi në shpi. A do më shku? Te nëna Shqipëri. Te nëna Shqipëri ajo? Pa tjetër, unë aty pa mu nuk më në hapet ajo. Në sa do më shku? Unë jam shtetas i Shqipënisë, plus edhe grunë për e marrë, unë. Edhe që më zbaj gore, s'kam thirrë me gra, do budall. Jo, po. E me bo me, me të nalë aty, me të nalë grunë, Kush më të me himrana? Që në nalin gruja e më shtetase e Shqipërisë, do të një, ka festën e vetë. Në rojet. Ha? Rojet të një duhesh, duhesh më kthy edhe ti me kthy grunë. Je, je, je. Ti kë ke met vetëm, po gjetë tash po do me kohë me shok. Idiot. Të takohem te... Ku takohem? Për me hi bashkë. Takohem në, në hol të Emeraldit. Hajt, hajt po ndëgjohem, po ndëgjohem edhe herë. Hajde, unë po nisna edhe një 10 minuta që është 15 po nisna. Ja, po mos baj gore ti në 6 është ajo ti po më shku i pari. Po su më shku a? Ja, po ka ka 6 e gjysmë shku aty balla. Po. Po, hajde pra. Ja, e po të bëj telefon. A o dikush tjetër, e ndëgjumë në kon tjetër prej deputetëve? Jo, veç me Ramizën o niva, Ramize u nis pej katunit me ardh. Unë tregoj. Edhe Unë dëgjova me ta, tha i kom harru çelësat. Thash si gjo atë bin, atë bin teshat e mia, jo. Jo, bre, jo, jo, jo. Tani, unë jam, unë jam bogati, nisë në muj më nisë kur të m'jepet alarmi. O, bon shu që. Hajde. Hajde. Hajde, tung, tung.